Po, hmm. uh, eni, pëse duhet ta bënte uh, edhe agjensia mbrojtjes e uh, mbiqyres policore, policore, edhe prokuroria të përbashkët? Prokuroria e bën këtë jetim? Ajo... Jo, uh, ka një, një ndërlidhje në fakt që uh, jetimin kur ka të dyshuar apo të përfshirë në gjarë i punojnës policie, është agjensia e mbiqyres policore që kryen veprimet përqeduriale, veprimet e po, por sigurisht në, policis, në ndretimin e, e prokurorisë prokuroris. tiranës. Nuk ka zhjët keqe këtu që kanë dalë në njëftin përbashkët. Thejlbi i debatit Juse sot është... Jusë ka gjithë të keqe, por a e komplementon pak duke pasur parasysha dhe qëfar ka ndodhur më përpara, se, për para, se ata asë njerë nuk e ka ndjerë për gjegjes policet për qëfar ka ndodhur. Dakor. Agencija në pikëqyres policore nga anë tjetër, në po të flasim me, me statistika, mund të ketë vjetra apo qindra efektiv të cilët janë marë në djekje penale, jo për edhe për ushtrim dhune, pse jo, apo kryrët veprime për arbitrare. Me gjitha të, thejtë i debatit sot, me është transparenta dheri në detaje. Sepse, që fa ndodhë, e kam lezuar disa herë njoftimin për shtyp, ku agjensia në bikqyres policore është munduar që të ndalet në momente konkrete që nga filimi i gjithë procesit të shëshërimit dhe në momentin e fundit ku 30 veçari kanë druar jetë. Dhe që fa ndodhë, ne kemi investuar si, si shtetë në kamerët e trupit të punënëzët policisë, në 2016 nupetua, u trompetua, u folj me shumë Euh, propagandë për kamerat e trupit. Kamerat e trupit sot që ta dini nuk funksionojnë, asë part i policis nuk i ka funksionale kamerat e trupit, të cilat në këtë situatë sot, pikër i shpekton gjarje mund të hjedhin shumë dritë. Sepse ne nuk e dim vërtet, Agencia Vikqyres Policore ka administruar kamerat e bizneseve në, në rrugën Rizat Quka, deri në rrugën Don Bosko, ku viktima vrapoj euh, dhe tentoj të largohi policis. Janë sekuestruar këto pamje, kundi e njëntime, nuk ka uh, as pak ushtrim dhune, ka vetëm djekje me vrapë dhe një moment neutralizime nëse mund të aqojmë, ku një efektiv e ka ndaluar 32 veçajnë dhe e ka mbërthyre nga kratë. Ama ne nga rruga Don Bosco, dhe i në rrugën Mine Peza, e cila nuk është një distancë e largët për rritë vërtetës, mund të jetë vetëm një kilometrë, mm -hmm. uh, ne nuk e dim që fa ka ndodhur në atë epistot. Uh, kur, mse, ka kur ka qenë brënda automjetit, automjetit ja, ja, policisë në mjediset e në komisarit nëmër 3 ka kamera sigurit të cilat na e dëshmuan pak muaj me parë ku ndodhi një njajë rënd tjetër gjithashtu ku kolegu vrau kolegun dhe këto kamera nuk dim nëse janë uh, sekuestruar. Në është me dje që 32 veqari ndjerë sa po kam bëritur në komisarit, sa po ka zbëritur nga automiti, a i nuk ka qenë gjëndje që të eci dhe ka rënd uh, për tokë dhe të dëruar efektive dhe kanë e kanë dërguar me njëherë në në svitallin e traumës. Ndaj thash që publikimi i pamjeve të kamerat siguristë të cilat janë administruar nuk bëjnë azjet tjetër, vetëm i shërbejnë ulljes të uh, tensionit, i shërbejnë uh, transparentës në bitë gjitha, shumë pikpyetjeve që shëshërojnë familjarët, opinioni publik, por edhe ne gazetarve, me gjithat e gjitha nga anët tjetër, edhe ekspertiza e kryerë në uh, mjekësin një gjore nga anët tjetër, besoj që duhet të jetë uh, gjiruar me pame filmike, gjithë ekspertiza nga fillimi deri në fund, për shkak se pa tjetër që kjo qështë e tashmë është politizuar, nuk e di me të drejtë, pa të drejtë, nuk duhet të hyfare këti debati, por pa tjetër që uh, kemi dhe akuza ku si në rasin si e këto dhja në rashës, pistoleta enigmatike, e cila u gjendë shumë lakë vendit e gjarës, dhe në të rast uh, mund kemi uh, akuzat e cilat uh, janë shumë të rënda që nuk dodoja të besoja, por që Uh, për shkakt të kontekstit që më fola, mund, mund të shërben edhe për ndezin e situatës edhe për shtimin e këti misteri, një vdekin tragjike të 32 vjeqarit.